shohet qasja ndaj saj. Një shtet që mbështet terrorin dhe nuk tërhiqet apo pendohet për të, nuk njeh as parimet e dialogimit apo të marrëdhënieve korrekte ndërshtetërore. E njëjta Serbi, e cila ende sot mohon krimet dhe masakrat në Kosovë, Reçakun, Abrin, Mejen e shumë tjera, duke mos e marrë asnjëherë përgjegjësinë për krimet ndaj civilve, e njëjta zgjedh të mohoj involvimin e saj në sulme terroriste të së dieles, por vulos mbështetjen e plotë atij sulmi, ku shpall ditëzije për pjesëtarët e grupit terrorist të cilët u vran në ballafaqim me policinë e Kosovës.